Nëse mundemi Lorent me ardhë bashkë me kamerë dhe me pa se rrugën prej ku ka nis me rregullu deri në fundin e saj, apo vjen? Hajde. Edhe po kjo knaqësi ma e madhe ardhë kur ka raportime të shumta të rrugëve ose problemeve me ujrat e zeza, Qoftë ato dhe me ndriçim edhe arrim të paktën me kry një punë që me jau lehtësu jetën qytetarëve përditshmërinë e tyre është diçka e bukur edhe e mirë edhe kam nis me e dasht shumë ma e shumë këtë këtë punën edhe me me u mundu me bo shumë ma shumë që me ju përfundu punët deri në fund. Do të thotë nëse e shihni me pamje rruga ka nis me u rregullu Bagerët, çdo gjë është në vendin e rrugës, ku tashmë pritet që të rregullohet. Nuk është edhe rrugë shumë e gjatë, por që shyqyr që kanë ardhë dhe me e me ia jep një një një, një dorë kësaj rruge edhe me i lehtësu çdo ditë përditshmërinë e qytetarëve për me kalu me vetura sepse të lidh për me shku në Ferizaj edhe trotuari vrehet që është shtru apo vjen Lorent pak që qëtu qyre çfarë viçi mirë me marrë m'ja çu babit me ma bo suxhuk a mundesh me a me të vet diçka a kanë nevojë këta për ndonjë ankesë o Art a thu a keni ankesa jo se qaq rrugë tu shtru ty be s'kan ku hajnë bari këta ha Art Pa, Mirëmëngjesi. Nuk e di Diona. A jeni banorë të kësaj lagjeje? Ani, okej, ani ka dalë, qa po ma bon ashtu? Diona. O, zot, o, zot. Diona, e dim që i kam pak, i përtojnë kështu, mund të them kamerave. Edhe në mëngjes herët, po fatmirësisht ne këtë po, po. qëllimin tonë e arritëm. Pra, po, punët po i shohim që ka nisë. Po? Unë ato e di. Po, unë ato e di arë që, që, që e kanë me, me pengesë kamerën, po uh, pra po thom, unë gjithmonë i pys, uh -huh. kamerën nuk ja u drejtoj, pa po. më thonë, po du me fol ose s'du me fol, po mënyra se qysh sillen qytetarët valla më pengon, shumë pa edukatë. Hajde të shohim tash edhe rrugën deri në fund art, edhe po. për një me, me, me u knaq që ka nis me u rregullu kjo rrugë, edhe apo sheh sa shumë ka ndikim zëri Artës, Blerinës, Dionës, Viganit, Lorentit, uh, Mirora, kusho tjetër në regji, Kroni, Erza, Edhe Erdi. Erdi, s'bën me na harru se Erdi ta ndalë mikrofonin krejt, edhe nuk dëgjohet emisionin. Po. E, Erdi i pari, edhe një ekip kaq e madhe që punon për emisionin e adresës ankesave, edhe po me pamje, po ju tregojmë që rruga është thuajse në përfundim, nuk është që ka mbet edhe shumë punë, edhe po për shkak të, për shkak se zonja në fjalë ka.